Numri i viktimave në Turqi thuajse ka arritur në 30.000, tha të dielën qendra turke e koordinimit të emergjencave SACOM. Bilanci i konfirmuar i vdekjeve në Siri është 4574. Ky numër përfshin më shumë se 3160 në pjesët e kontrolluara nga opozita të Sirisë veri perëndimore, sipas Ministrisë së Shëndetësisë të Autoritetit Qeverisës të Shpëtimit. Sa kaq numri i vdekjeve siriane përfshiu gjithashtu 1414 vdekje në pjesët e kontrolluara nga qeveria të Sirisë sipas agjencisë shtetërore. Ekipet e shpëtimit në Turqi po vazhdojnë të nxjerrin të mbijetuarit nga rrënojat një javë pasi një tërmet shkatroi juglindjen e vendit. Zyrtarët në Turqi thanë se janë lëshuar 113 urdhër arreste lidhur me ndërtimin e ndërtesave që janë shembur gjatë tërmeteve të fuqishme të gjashtëkurtit. Policia turke ka arrestuar të paktën 12 persona, përfshirë edhe kontraktor të ndërtimit. Ndërkaq është rritur pakënaqësia në jug të Turqisë, lidhur me përpjekjet e kërkim shpëtimit në disa vende.